fuqi, teknika, strategji. Vetëm betejat me Bakugan kanë të gjithë elementet e një sporti dhe të një loje. Por një loje është në majtë të popularitetit. E një vërë si teknikat Bakugan. Teknikat Bakugan. Teknikat Bakugan janë lëvizjet më të forta në botë. Teknikat Bakugan bëj lëvizjen tënde më të fort. Teknikat Bakugan është loja më strategjike në fush betej. Teknikat Bakugan ka të gjithë elementet e një sporti e të një loje. Bakugan, Bakugan, Bakugan. Teknikat Bakugan. Kohi! O? Kush e bëri këtë? O? Jam këtu. Ju katër një ta vetësët e teknikave Bakugan të kësaj dojoje. Hej, ti! Ashtu përsa do të vetja? Jam një nga luftëtarët e hijeve Sanjushi. Dhe të marrë këtë shenjën e dojos me veta. Ajo ishtë vërtet shenja e dojos tonë. Unë nuk erdha në këtë dojo për ta shkatëruar. Gjojzim. Për këtë arsye, më vjen keq. Po këtë tipit me siguri ka vajtur për lesh bubi. Çfarë janë këto hijet Sanjushi që përmendet? Emri im është Toga. Çfarë the? Do të rasfidosh të gjithë dhe vetëm? Nuk e shoh pjesën tjetër të treshës që ai përmendi. Nuk më intereson. Askush nuk guxon të godaskojë në atë mënyrë. E po mirë. Nëse fitoj unë, do të marr shenjën e kësaj dojoje me vete. Ti e futur në docën e gabuar, zotëri. Do të rëgojë pëse më shuar më të mirë këtej rotu. Ti thjesht prit. Shumë shpejt tani. Ti aty. Do të rëgojë unë. Jesus. Mirë pra, do të përballem unë me ty. Monikis qëndron. Tani, më të rëgojë se qëfar ditë të bësh. Si guxon të më shpërqendrosh mua? Në rregull, edhe pak. Tani është rradha ime. Ve un. Hey, vëllai mav. Ajo çfarë i bëri kohit nuk do të kaloj ne. Është absolutisht e pafalshme. Falko, qëndron. Tani është rradha ime. Shko, agro gizar! Rezisto, Falko! Falko! Agro gizar, goditje e plot! Nga erdi këtë tipi, a i bërë një goditje të plot Falkos e vëllajt tim të mavë dhe ishte i aftë të dalë për balë Munikisit, duke shkaktuar pak dëmtime! E para ishte i imja! Këtër herë, do t'i përgjigjesh dragojt tim! Harubaru, a i sigur që kishtë i të shmirë tani? Harubaru, tani e tutje bë një qëndrim të dy fishë që të marim një letër porte. Po, një të dalë në banë. Jo! Nuk e dole që të bëjë një qëndrim të dy fishë! Dragojt, qëndron! Bë një mirë të përgatiteni për këta! A i ka markën më gë aty! Mos valë po synon të dalë tek një letër porte me një lëvizit të tilë? Munikisi! Rezisto, drakua! Drakua! Me një këtite të vetë ma ishte aftin poshtë të dyhajta! Ky tipi nuk posynon të kur që të dilte në një letër porte. Në radhën tjetër, si mendoni, do t'ja dini kur të gjithë Bakuganet tuaj të jenë shkatruar? Dhe kështu, unë fitoj automatikisht. U vonove pak si shumë, Toga. Ne nuk duhet e lëmishtrin të preska i gjatë. Shumë mirë atëherë. Ne luftetarët e hijeve Sanjushi po e marrim shenjën e kësaj dojoje. Jo ka shpejt. Dragoj dhe unë të ndeshëm një ende me ty. Me sa duket, ti ende nuk jenë gopur nga fuqia e hijeve. Qarro ki pa bindur. Nësi ja dilë të në poshtë shgizartin, atëherë, unë të da kthej ty shenjën e kësaj dojoje. Bremu tale! Mjaft me kaq Harubaru, Dragoj nuk do tjetë në gjendje të vazhdoj, dhe mos të përmendim gishtin të... Nuk bëjnë të eso nëse gishtimi shpërthet!
nuk do ta lë këtë tipin të largohet duke la marrë për budallin e të gjithëve. Do të ndeshim me të gjithë sesi. Dragura! Dragura!